Perbersiti kell még tó. Bisschen gram kép. Bisschen gram. Mish tó. Gulashit. Tó is de szósia, kutó egy pak. Magdonos, ez egy pak spes gyeks, ez egy ipar, múna ipar dóri per véti. Veget krip. Biberin en ez jacsőszín, vajin, biberin. Két jank tó. El janisit tó pregaditin. Mishit tó tagalni, tapasztrojn. Edhe I pregatit mi Pospari Kept Ja nisim t'i punojm t'i ngrim Lojm që tu Gjerën e kemi këto 1 kg e gjys E zem uj Qeshin gram kip, qeshin gram mish dhe qesim vaj qesisht, më zbohë që një dhir një 50 gram edhe e kaldim ploqën dhe lishën për furo edhe kip që kujnë një poslimitas ato zbute Kjepa është e gati, që si mishin këtu. A kjepa është që kom që të ishtë. Era pak e ishtë, po që është I bje mishit e poshtë. Ullet. Të e ka përdis të uzi se kom qera dhe jem qera jem kam ka përdis të qëto pak që në shje ka marrë që të më gjurë ka marrë ka dhe qesën një lugë veget edhe një kryp I krypën të ne Krip ma pak kose, dhe kjetë ma shumë pak. Tone e përvoj ma pet, edhe pak spet gjeks, pak të majdanuz, të frish, taze, dhe jo të gatshëm, të taze, të kërzim, të nga qesim si pipirin, të është I shishëm, Lëbërë se që ka shumë Lëbërë të gjelës Se ta ka më disim pak Ja në më disim pak Ka më disim pak edhe Që një që është Në buën Ta marë Dore pak të përkojnë edhe Përzim të shtu I birin edhe Ja shtoj ullin Se I ngusht pak po që si Bëhet taman Pjen në posht Unë e kom që bëllu tërë Ana që për kom drunit Plot I kom Dhy korpa Në që së në një ajtë ndorë, ndorë në klubi mëftë. Se po ju ratoj shumë, po ju pengoj, kështu shikoj, një falimin dhe
per euch. Mische euch den Brot hier. Ja, nicht schon ein paar Krümel. So, mal schon die Tasse. Mir hast du nur, weil ich hast du die Tasse. Ja, das ist wie ein Pack. Und dann haben wir die Temperatur im Pack. Das ist ja auch mehr. Qui che mi già sono di gran cui c'è tonne a riacisse vi lo sciume pasca e lui un ctar pur na duhet c'è di lui una da pacca di andali temperatura ma pac o da lascia un studio e ad regit cadal cadal I am doing a real one. And there. Temperature. No trash. Check out the cadal. Let us see. Asht I zirë, tamam. Edhe. Ja marojmë sose, rrët e sose kjo është. E marojmë qëtu sose. A qesim krejtë, ma mirë. Trash, tjeshto I ujë, edhe, qesim pak ujë, dhe lumë një 10 minuta, le të gjithë katër-katër sosja sa të trashët gati se të aman është dhe të mëllojnë e pak, dhe ndalëmi temperaturën dhe ndalëmi dhe lumë në dysh në dysh sa është gati edhe një 10 minuta me të gjithë katër Këto I kemi do, lakën të bardhë, e I zin, I këm pastru dhe I qesim pa kryp. Jo më zin, ja, 10 minuta, sa të bëhën gati, nuk e disa minutave që këshyrim sa për pregatitë, tane e tregojna. Sa të bëhën gati, jo më zin, Për bëjë salatën me kastravica për iftar. Marim pijatën. Dhe bëjmë gati për iftar. Dhe marim një thekë putës edhe ja ngrim im. Ti vim pak era hudër. Mëse kom e rakëfurt. Dhe I përzim, tja që s'pa kryp, më përzim që t'pak. Dhe nga buhë qëllët. Eko,
kam që dur pijat, po që mora që të kom barak. Da e qesim si jogurt. Plut pijat e kom tjera që kem përqej me marë. Ta përzina me krypën me krejt. Sallata është gati, e lojna të tune. Ta barojna pyrën e marim. Një tesh për pyrën e të njere. Pyrën e kemi të. Kartofe në pyrën. Ta është gjizim pak puder. Edhe piro nevoj veç me tomullune. A përsi shtomni se në të heq. Ujtë edhe pak se... Pas pa më lutom li atestin të u trash. Këda këta, të e trash. Pyrja është gati, është i kryme. Sa të pregaditi. Iftari është gati. Qesim pyrën për ispari. Nga di lukë pyrë. Tre persona. Shiko ka zirë. Kam bara kështu I hajë. Lule lakon, kjo shumë është e mirë. Mishkasa të shbëll. Në këshirin këtë bukën. Buka është e pleme e gatshme. Nuk e kombarune, është e gatshme. Në boftë mirë. Darka e sondit, Ramazanit, iftari I mirë shumë. E ju falimindroj shikuzve. Shumë e mirë, gollash, pire edhe mirë.